Tirana hap merkaton e transferimeve dhe ka gati dy afrimet e radhës. Oversport ka mësuar ekskluzivisht se Bardhe Blut nuk kanë mas një penges për registrimin e lojtarve dhe se për trajnerin orges qejnë në ndeshen da jërzenit, do të jenë të, jen të gati shëm të dy afrimet e merkatos, Regi Lushkja dhe Kristalla Bazaj. Për takimin da i skuadrës qiaka se Bardhe Blut kanë të federuar edhe dy afrimet e reja dhe kësisoj, Në organik, trajneri që e gjendë plotësuesit si për lërgjimet e kalakut dhe limajt në mesfush, por edhe për edon gjithën në repartin e avancuar. Tirana ka arritur të zgjith me në gërqin me merkaton e blokuar duke marrë lejen nga FIFA për të bërë federime në merkaton e janarit pasi ka gjithër zgjithjet financiare dhe akordet me lojtare që kanë fituar më herët që është jetë gjyqësore. Në këtë takim, kras ka lakut dhe lima të lerguar gjatë kësaj merkatoj e, për bardhe blut më ngonë në mesfushe dhe deliu, i cili plotësoj numër në kartonëve ndaj byllisit dhe është i pezuluar. Kësë isoj, Regi Lushkja me shumë mundësi ka shanset për të debutuar në transfertën dursaken da Erzenit për të plotësuar treshen e mesfushës me Aleksin dhe Hilën. Edhe në sërvitje në fundit të barde bluve, Lushkja është projektuar si titular.